Përshëndetje edhe për juve dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Fillimisht lejoni t'ju uroj festën e Fitr Bajramit gjithë besimtarëve musliman. Kur jemi tek besimet, jemi në fakim zgjedhur të vim në njërin nga fshatrat e Deçanit, është fshati Ratisht, ku jemi bashkë me banorët e këtij fshati, të cilët pra ka besime të ndryshme, si besimi katolik, po ashtu dhe musliman. Këtu jam me dy familje fakt të ndryshme, të cilët janë katolik, ku do të shkojmë bashkë me ta tek një familje muslimane për të uruar pra kështu festën e Fitr Bajramit. Në fakt do të ndalemi pak këtu të bisedojmë me ta, për na tregu fillimisht pak rreth fshatit. Ju jeni Pjetër Halilaj. Atëherë na tregoni se çysh shkon fshatin e juj për festa, pasi që këtu keni festat Pashkëve, po ashtu edhe të Bajramit, si i festoni me njëri tjetrin? Faleminderit urime të gjithë shqiptarëve e kjo fest. Na jem besimit krishterë, po këtu në fshat s'ke pas kur dallime, edhe këta kanë orë për Pashkë, për Krishtlindje, po edhe na gjithmonë kem shkuar. Jem një familje, edhe gjithmonë kem kalu mirë. Në fshat, sa për afërsisht janë darë kështu musliman katolik, ka shtëpit shumë ta që janë me këtë fejtë? Po, të kështarë dikun ju në 40%, ndërsa besimit islam ju në 60%, mirë po kur nuk kem pas kësi probleme, edhe gjithë jem si vlazën gjithmonë. E keni tradit shtu të shkonin të këfistat e një? Po, gjithmonë, prej se jem këtu në këtë fshat, kem shku, kanë ardhë, edhe gjithat i kem përbashta, si festat, qashtu edhe dasmat edhe mërtore, gjitha këto ju në konë gjithë mërë nivel. Qarë falim derit shumë, nuk po umbim ko, se pasaj kemi vazhdua të familja, përshëndetje edhe për juve. Përshëndetje. Atëherë, na tregoni edhe ju, jeni nga besimi i krishterë, apo? Po. Na tregoni që shi festoni pra festat këto bashkarisht në fshatë? Gjithë mërë në bashki, bashkan gjitë në fjallëve të profesorit, juroj të gjithë besimit musliman Fitr Bajramin, dhe gjithat mirat një jetë. I festojmë të nëherët bashkë, jemi gjithmonë një bashkë. Tash keni pasë dhe Pashkët? Tash keni pasë dhe Pashkët, kanë qenë të unë për Pashkë, vim të këta të për Bajram, nuk kur farë problem. Plus, kom edhe në familje si jenë besimit musliman. Do të tjeni edhe brenda një familjes me... Po. Këtu kemi edhe njërin prej banorve që është nga një fshat tjetër, mirë po që ka ardhur këtu, a mundeni më na tregu edhe ju vizitoni pra edhe familjet e krishterëve? Po, unë jemi fshatit Shaptej, mirë po do thotë kemi marrë në fshatin Ratisht, nga se edhe raportet në lidhin, e kompënuar me Pjetrin në shkollë si kolegëve dhe si pësimbanës, isha edhe për festën e Pashkëve, isha në familjen e kolegut Pjetër Halilaj aty. Kështu që edhe tash së bashku me ta do të shkojmë në një familje këtu të Hasanit, familje Hasanit që njëkohësisht është edhe kryetari i fshatit faktikisht, edhe i mirë që të vizitojmë atë urojmë festën e Bajramit. Atëherë, nëse mundemi butrin vazhdojmë edhe të shkojmë kështu, kemi vetëm pak hapa larg, të shkojmë bashkë edhe ku na pret atje kryetari pra i fshatit që të shkojmë edhe të bëjmë Bajram me familjen e tij. Dhe shumë e bukur kjo. Nuk e di, kam përshtymin që me shumë vonesë po më dëshon Sarandë. Pak më. Do të shkojmë bashkë, do t'i ndjekim. Dhe shumë e bukur kjo. Dhe shumë e bukur kjo. Ok, atëherë shkojmë bashkë. Po thuaj se jemi afër, apo? Këtu të qenë ka edhe kryetari i fshatit në bërë duke i pritur. Aslan, a jeni kësaj të mërë? Mirë, se e gjatë. A jeni që u mirë? Po, mirë.
Urime festa, gjitha mirat. Urime festa. Urime festa. Urime festa. Urime festa. Faleminderit. Urret. Atëherë ne po ndalemi këtu jashtë. Dhe të flasim pak edhe me kryetarin e fshatit. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Aslan Hasanoj, Ratisi Ult. Atëherë na tregoni pak çysh i pritni këto festa, me që tash ju pamë edhe duke i mirë pritur të besimeve tjera, por që pra i keni këto bashkë fshatar. Po, na gjithëherë festat i festojmë bashkë, si festat e muslimanëve, ashtu edhe të krishterëve, kështu që prej si ekziston ky fshat, në raportet i kemi të mira, ta në festat i majmë bashkë, edhe dasmat, edhe dekët, ta në i kemi të përbashta. Po përmend ma herët një histori këtu që keni pavarësisht, do të feve që keni pas, keni zgjedhë në kryet fshatit ose komandant. Po, kur ka fillu lufta këtu, është më kanë propozu mua për komandant fshatit dhe une kom refuzu e kom propozu atëherë Sokol Halilaj i fesë kështere kështu që për me konë fshatit pak më i koordinum edhe së kur me pa ditë që përna i bojnë që të akuza të pa qenë, që përna i bojnë gjoja që muslimant kanë bojnë vrasit e katalikti anasjeltës. Këtu kretë i bënë regjimi sërb për me shti përqare mes shqiptarve që kjo s'ka ndodhë kur. Bile mu i me thonë një, në kretë botë, popli shqiptarë e ka që tolerancë matë mirë që kur s'kem pas luft nërmje veti fetare. Dërsa vendet tjera në i dim për më shëhin i sëri, për më vishë pe thamë kështu, edhe kanë pas lufta nërmje vetin, dërsa na jo, të nëheret jemi konë s'kur vlazër, edhe jemi vlazër, një gjaki pëse jemi besimit muslimane katolike dhe ortodoks, kjo s'na ka prishun, vish n'a ka forcu. Besoj që kjo historia që tregove është dëshmi, po ashtu e fuqishme për këtë. Saranda! Kështu ka qenë dhe besoj si kështu dhe tjetë. Falimderit shumë kryetarit. Falimderit shumë për pritjen. Arbenës të kejdi që ka po? Jo, asë gjë, në fakt ishte mesaj shumë i bukur këj, në fund nga kryetari. Dhe falimderit shumë gjithë burave aty, gjithë familjeve. Për ajer Bajrami, pashim edhe shumë të tjera. Edhe më të mira, falemderit shumë për mesajin, sidomos këtë me këto akuzat e padrejta ishte kulmi, duha të mbydhe misionin me këtë. Duha të mbydhe misionin me këtë. Falemderit shumë, në leni me pami nga kjo bori mrekullushme, nga kjo pami e mrekullushme, uremi që të keni djedh, dashuri, mbëlsi në gjitha familje tuaja, besoj që unë këtu duha të mbydhe misionin për sot, sepse...